Duke krahasuar pikatevlimit në mes të vargut të drejt dhe vargut të degzuar të Alkaneve, që kanë përbërje të njëjt, ne mund të shohim se sa më i degzuar të jetë vargu në një izomer, aq më ulët të shpika e tijevlimit. Kjo sjellje i atribuohet gjeometrive të ndryshme të molekulave. Pikatevlimit zvoglohen sepse në molekulat më pak kompakte, forcat ndërmolekulare zvoglohen.